nëse unë kam diçka personale me një shok temin, unë veti i krya ato sene, e jo dikush tjetër. Pra, këtu në Smeje dhe Naitit është boni një ndërhyrje e pas kropull, do më thonë një ndërhyrje që... Po, pasat sa në stapysh, qka keme pyta? Zotë Zaneli. Po. Kur në? E ngova emisionin nga kjo studio që keni japë intervistën. Mes tjerash keni thënë që ju me radiolidhe e keni komuniku Zahir Pajazitit, tani ma dëshmorin herojnë e kombit shqiptar, i keni thënë që mos kalënin e për, si i thëmë në për asfalt, autostrat, po kalënin e për ara, kështu? Ja, i kam thonë, që mushe automjetin gas edhe kalën në ara, që aty është rafsh, teren e rafsh. Po, apo i bije kja që sikur nuk ke qenë person i besueshëm ti për Zahirin. Se s'ka ngu Zahiri, se nuk t'ka ngu ty që i ke thonë, birja ora mësë të birë autostradës. Apo, si me thonë, ati lokacioni që ti ke preferu, nuk t'ka ngu ty. Me fjallë tjera ka kalu në për rrugë regionale Prishtinë Mitrovic. Ja, ai ka dasht me hinë dy lëftim edhe ka hynë dy lëftim. Nuk e ka ndëgju këshillën. Vesh një këshillë ka qenë. Po, tjetra, që më boni për shtypje, do letra që i ke prezentu këtë në emision. Mas pari, do me ditë, atë ti ka dhonë personi me emrin Reshat Millaku. Po. A ditë kush është Reshat Millaku? Dhe kush ka qenë Reshat Millaku? Reshat Millaku ka qenë avokati Hasan Zenilit. Po, ma parë se me qenë avokati Hasan Zenilit, a di ku ka punu Reshat Millaku? Unë nuk paragjykoj ku punoj njerëzit. Jo, po është pyetje konkrete me fakt argumente. Për djenin tonë, nëse ti nuk e ke ditë, po ta shpjegoj. Reshat Millaku ka qenë ish prokuror i regjimit të Slobodan Miloševićit, zotëri. Unë nuk e di. Dhe përveç tjerash, ato fletë që ti prezenton, që i ke prezentu në këtë studio, janë të formës mënyrë kompjuterike të shtypura, gjë që në vitin 1997 ne e dim si ka funksionu gjyqësori apo prokuroria në këtë rast, kanë shtyp me makinat shtypit, shkrimit, e ki parasysh. Po, qashtu janë shtypura me makinë shkrimit. Dyshimet janë këtu, te unë do më thonë si gazetar. Apo mblejnë pak, veç pak të lidhen. Po? Dëshime, kur të thehet kere, a keni një fjallë që gjinë në rrugë bëdë? Jo, po tani do të dalë. Zotri Zaneli, mu më ka rastisht rastit tje me një nga kafeteritë e kryqëtetet këtë rast Prishtinës, dhe jo keni qenë me një person, unë s'kum desh mja për me anemni, po... Enali. Apo më falë. Unë s'kum desh mja për me anemni, po tija ke për me anemni nga kjo studio. Fjallë është për Jakub Ismailin. Po. Dhe unë kam qenë me një tavolinë oferte dhe Jakupit. Besëm, kër e ke përmen të jatë natë këtu në emision, mu më ka thonë shumë ajo që ti e ke përmen Jakupin. A ditë ti që ke thonë, i ke thonë tavolinë Jakupit, une, Najt Hasanit, kam ja bo në në kështu, se s'pëdu më shprejtar se jena në emision, a i ka bo porën e si kam as 200 euro në bankomat. Ja, si kom thonë në ashtu eq. Po, është shumë e vërtet kjo, se nuk për gjenje, edhe ke thonë, falinderum, e ke thonë që Dibram Fylli është pa shtepi, është duke jetu me qira. Unë në nënë kam ja bo kështu, që kuj kam fakte, kuj kam argumente, i ke thonë Jakub Ismailin se unë kam shumë respekt për Jakubin. Qka për do me thonë ti me këto? Po do me po shantazhus? Po i bjenë që ka shantazhu. Po sa po do me thonë që i shantazhus? Po që ka shantazhu? Po ke menu me shantazhu. Qashtu po thotë... Ja, që s'pot një, ti kazator, po. Inderum, unë flasësh me fakte me argumente. Po do me mbua, po jam qelit e me kodin krejt. Po, vishë të lutë të të gjë. Here. Kjo nuk është here e por që Hasan Zeneli e Naitin e shtyn me këto letra. Une nuk i bëj këto
për ato sene që po mendon ti, edhe që po pretendon ti. Hasan Zaneli, ti je antar i shtatit përgjithshëm. Hasan Zaneli, ju jeni antar i shtatit përgjithshëm, lutem. Që nga viti 2002 nuk ka gazet, nuk ka që ato që ka mujt, që nuk kemi kërku logari, jo logari, po kemi kërku që të sharohet rrëth ti problem. Mirë, vetëm pak du me të bëhen një pyetje që to. A janë të besueshme që ato letra që ti ki, ku thot për Naiti kështu? A janë të besueshme që ato dokumentat, kështu të thoi, za po tham që ti ki, a janë të besueshme që ka për në me diçka të Nait Hasani, në që ato letra? Une po tham po, e ti për me vërtetue. Falem tash. Mundesh me taku. A është e vërtet, nëse ka diçka të vërtet, po, urdhna. Apo më pret në studio. Qysh apo pret në studio? Po, urdhna, unë për mu s'është problem. Apo më pret se po vej me letra ndorë. Po, me ato letra si ku shka, se ato letra nuk janë besueshme i ndërum. Nuk janë besueshme ato letra. Pa, për pret studio po vibur. Për mu s'është problem. Unë nuk kam kur gjo kunder shehollit që unë me dasht ja kësha ndërprej djallit tem shoqërin Albanit me djallin e Fatmirit Alorin, që janë shok shumë të mirë. E vërtet. Unë nuk kam kur gjo kunder tina djalli ka kaluaj e koha e ka hangër kashtën, sot është krejt diçka tjetër ndryshe, unë e po shpresoj që edhe Zotin Sheholli ka mjaft respekt nga shoqëria tani. Vishpa ku? A pe pret studio se pëllot për studio? Por mu nuk është problem. Bazacan, nëse daj, urdha hajtë në studio, se pëllot unë e pret studio. Së problem për ata. Nëse daj... Letë shkon Fatmiri, kur shkon Fatmiri vjone edhe ballafaqohemi në studio, unë edhe ti, më gazetarë dhe shohëm, a janë ato originale, janë falsifikume. Ja, vetë pak, a munësh, më falë, o Inderum, Hasan, apo më dëgjon, unë e deshta me dalë të që kja në qëto dokumentat tua, nëse janë besueshme që tua, të ka e besueshme pra ati kuja ke puth Danicës dorën, pra. Apo kuptan? Ja, nuk është e besueshme, adin për çka nuk është e besueshme ti. Po ku të të besuar që ty në përdesa në vitin 1997, kur ti po pretendon që to jenë ka shtypura me maqin. E ki parasysh. Dhe jo mënyrë kompjuterike. Ky po pretendon që ti i ki tash me kompjuter shkruane, basa asat. Po pra, dhe janë me qëllim caktun këto të shtypura, këto letra me qëllim caktun nga ish prokurori i Slobodan Miloševićit që ty ti kanë shumë dorë. Që to moja merë më se harra. Se që ato leta që ti i ki nuk është shumë zërë, hinë Google i gjanë ato, që ato i jenë edhe në Google, se di sa po më kuptan. Po këto jenë bo me qëllim caktun, o Inderum Zaneli. Apo më kuptan.